Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka fajsuar presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky se ndikoi në nisjen e luftës së vendit të tij kundër Rusisë. Kjo deklaratë e Trumpit është një tregues se ai mund të ndryshojë rënjësisht politikën amerikane kashtë Rusisë nëse rizgjidhet president më 5 nëntor. Kandidati republikan për presidente ka kritikuar shpesh Zelenskin gjatë fushatës së tij zgjedhore, duke e quajtur vazhdimisht shitësi më i zoti në tokë, pasi ka kërkuar dhe ka pranuar ndihmë ushtarake nga SBA-ja në vlera miliarda dollar prej që kur nisi lufta në 2022-shin. Trump e ka kritikuar gjithashtu liderin Ukrainas se ka dështuar të kërkoj paqe me Moskën, duke lënë të kuptohet se Ukrainës mund t'i duhet të pranoj t'i fal tokë Rusisë për të bërë marrëveshje paqeje, gjë që Kievi e vlerëson si të papranueshme. Deklaratat e Trumpit, të bëra të njëjtën vonë në PBD podcast, janë më të ashpat që ai ka bërë deri më tani ndaj liderit Ukrainas. Ai tha se Zelenski nuk ka faj vetëm për dështimin për t'i dhënë fund luftës, por dhe sepse ndihmoi në nisjen e saj, pavarësisht se lufta shpërtheu kur Rusia nisi pushtimin e territorit sovran të Ukrainës. Kjo nuk nënkupton se unë nuk dua ta ndihmoj atë sepse ndihem keq për ata njerëz. Por ai nuk duhet të lejonte kurrë që kjo luftë të niste, tha Trump. Zelenski i paraqiti Trumpit planin e tij të fitores për t'i dhënë fund luftës gjatë një takimi me të në New York në muajin shtator. Të dy liderët e cilësuan atë takim si të ngrohtë. Megjithatë, deklaratat publike të Trumpit lënë të kuptohet se ai mund të kufizojë mbështetjen për Ukrainën nëse mposhtet kandidatën demokrate Kamala Harris në zgjedhjet e 5 nëntorit. Vazhdimisht, Trump ka thënë se mund të jap fund luftës në Ukrainë, por nuk ka treguar se si do ta bënte një gjë të tillë. Për dallim nga Trumpi, Harris është zotuar se do të vazhdojmë mbështetjen për Ukrainën nëse zgjidhet presidente. Fitoria e Ukrainës do të ishte jetike për interesat e sigurisë nacionale të SBA-s, është shprehur ajo. Teksa ka qortuar shpesh Trumpin se pse nuk ngre zërin kundër presidentit rus, Vladimir Putin.